Se ti i lan flokë që ti lan që një javë ditë, futi veten laj, futi veten laj flokët e tua. Lame e pastrume, Po sot mas 5 dite, mas 5 dite po. Hajde. Boli është xheloze ndaj mamit. Tani, Kjo goca është xheloze ndaj mamit. Si ç'a bën kjo? Shife kopja fe, shife kopja fe, si më nuk shkon mi marrë të shqip Boli. Mos u merr me femra të tyre Boli. Si këto femra, kur të rritesh do t'i marrësh sa më lart. Shkon marrë të shqip Bolit. Ua. Të gjitha Ti dhuratat. thjesht tregon xhelozin tënde, mo. Se se tregon ai gjë më shumë. Mu nuk më qet prej vetës, nuk më qet prej vetës, mu më vjen shumë keq. Bola, please! Please, Bola, come here! Please, come here, Bola, please! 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 Ti se kupton që vetëm po degenerohesh. Mu prej Ti vetës tregon nuk më qet. xhelozin që ke nga ndaj femre, se ty s'të do njeri më e goc. Ty dhe ai që të ma të degeneron çdo ditë. Çdo ditë të degeneron. Ti thjesht po tregon çfarë femre je. Ti thjesht po tregon çfarë femre, po ku di ti çfarë është dashuria më. Shi çfarë xhelozie ke ti ndaj asaj? Ju hodh dhuratën pishinë. Po ti je pa fytyrë. Ti je femër pa fytyrë. E kanë braktis ka Sipa jote ka Se e mën dadaja. Ti të ka Nuk do ikë të e pa me sy ballit pa Ty të ka Boli. ikë sipa. Boli ka ik nga situatë.